Banorët e njësisë administrative hotolisht në Librasht protestuan paraditën e kësaj të mërkure kundër RSH-s që po ndërton segmentin Elbasan-Qafthan. Ata thanë se rruga e re ndan mes këtë fshat shkatron tokat bujësore dhe shemp rreth 35 shtëpi. Për disa minuta protestuesit mbajtën të bllokuar rrugën aktuale që lidh Elbasanin me Librashtin. Me ndërhyrjen e policisë, trafiku është bllokuar pas afro 30 minutash. Banorët kërkojnë ndryshimin e projektit nga autoriteti rrugor shqiptar. Sipas tyre, gjurma e rrugës së re duhet të kalojë jashtë fshatit në anë të lumit Shkumbin. Protestojmë se firma na ka bllokuar rrugën. Nuk na jep asnjë zgjidhje. Jemi anku Karësheja, jemi anku nga qeveritë, nga të gjitha. Nuk na marrin përpas, plus shpërnsime që nuk na barrin përsipër fare. As ku do hyjmë, as ku do dalim, nuk kemi lidhje me fshatin fare. Po na vrasin ditën, jo natën, po na vrasin, po na heqin fshatin. Që ne kam bllokuar jashtë kënde, është bllokuar. Ne s'kemë gjendje këtu. Un kam dytë sëmurë në shtëpi. Se i çoj hin dytë në spital. Po të kalojmë rrugë dytësore tikim. Andaj ku e kam vënë? Na kanë çuar 10 kilometra larg. Ne duhet shkojmë Librash 10 km larg që të kthehemi. Jemi shumë të nervozuar se na kanë bllokuar rrugën, nuk shkojmë. Sot un kam qenë burim aksidenti. E kemi në disa herë me ta rreshës kanë qenë të kanë diskutuar, nuk ka vuajë zgjat pa asnjë gjë s'kan bërë. 800 shtëpi janë të fshat. Jetën si mund t'ja bllokosh rrugën ti? Ne jemi vendin tonë, kemi drejtat tona. Nuk mund turret policia ti marr tirë, tregojnë fortë ti marr nga lokalet i shoqërohet. Përse? Në mbështetje të tyre, deputeti demokrat Lefter Gushtenja shkrua në rrjetet sociale se institucionet shtetërore duhet të marrin masa për rishikimin e projektit pasi preken rreth 6000 banor. Aksi rrugor nacional Elbasan-Qafthan është pjesë e korridorit të 8 dhe do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 10 miliard lekë.